Mund të jetë zgjedhje një pikë edhe kthese për vetë pasokun, se kohët e fundit nuk është se ka pasur ato performancën e dikushme, pra si që thatë ju, që ka qenë dhe në qeverisje të vëndit, pati një rënje të fortë. Pati një rënje të fortë sepse Pasoku kaloi apo mbajti barën më të rëndë në shpatullat e veta në momentet më të vështira të krizës në Greqi. Ishte Pasoku fillimisht që pranoi ato bashkëbizetimin dhe bashkimin evropian për të dalë nga kriza. Kjo kishte sigurisht edhe kushtoi tek Pasoku. Por në këto momente me ndryshimet që rrënjësore që kaluan në këtë forcë politike, kur në kryesinë e saj apo në komitetin drejtues të kësaj partie tashmë kanë marrë në dorë moshat e reja, shifet një ndryshim dhe njerëzit, pra ata që u larguan nga Pasoku, pra qytetarët, po kthehen në shtëpinë e tyre. E kuptoj. Falenderoj shumë që ishe sot me ne, të uroj shumë suksese dhe uroj që javën e ardhshme të flasim me ju si deputet i Parlamentit të Greqisë. Ju falenderoj nga zemra dhe më thëmë faleminderit shumë që marë pjesë, është ere dytë që marë pjesë në pushat elektorale në televizionin tuaj, ndoshta jeni me fatë, Shpresoj që në shumë. do zgjedhje kemi sukses. Shpresoj shumë. Faleminderit që ishit me Faleminderit. ne.